është më së normali. Ministri i Transporteve dhe Infrastrukturës Edmond Haxhinasto ka treguar mënyrën e realizimit të mirëmbajtjes së rrugës së Kombit, por edhe të akseve të tjera të rëndësishëm nëpërmjet pagesës së taksës për kalimin e to. Në intervistë për emisionin 7+5 në Vision Plus, ai ka treguar se po bëhet një studim fizibiliteti i posaçëm pikërisht për këtë çështje. Fakti është që rruga nuk është e përfunduar, rruga kërkon investime kapitale shumë të rëndësishme. Është më së normali që kjo rrugë të menaxhohet nëpërmjet një kontrate të tillë, kontrate koncesionare me qëllim që të realizojmë edhe investimet, po edhe të kemi edhe një mirëmbajtje të mirëfillt, mirëmbajtje e cila aktualisht përbën edhe ajo në vetvete një kosto të lartë për shtetin. Për këtë qëllim është menduar sigurisht edhe me konsulencën ndërkombëtare të institucioneve të specializuar, edhe ato si IFC-ja për shembull, që është themi një degë e Bankës Botërore, të realizohet një kontratë e tillë koncesionare. Në intervista Gjinasto vuri theksin edhe të rregullimit të tregut të transportit qytetas dhe ndërqytetas, apo edhe të planet konkrete për dhënien me koncesion të segmenteve të caktuara tek rrugës shqiptare.